Vini și tine, vina pjeta për tërri. Mos në hishni bukën e gojës. Kjo ka qenë përgjigja e tregtarëve të ish Uzinës Dinamo Treg, i cili u mbyll dje nga prefekti i Tiranës Adi Vurpsi, por edhe me firmën e nënkryetarit të Bashkisë së Tiranës Eno Bozdo. Tregtarët kanë dalë sot në një protest në vendin ku deri dje punonin dhe më pas kanë bllokuar rrugën kryesore me kontenier mbeturinash, që nga kryqëzimi i qendrës spitalore universitare Nën Tereza deri tek rruga 1 Maj. Përveç se kanë reaguar ndaj mbylljes së tregut duke e cilësuar si padrejtësi, tregtarët kanë kërkuar edhe një takim me kryeministrin Edi Rama. Është i vetmi treg momentalisht në Shqipëri, në gjithë rajonin shqiptar, të vi dhe një ekipi nga kryeministria, të vi ta shikoj qa tregu është ky, qa regula, qa pëstërti e ka. Ne paguam që Iran, Uzinës Dinamo dhe investimet i bëjmë vetë. Si ka mundësi të mbilet ky treg? Supermarketet e kanë 1000 kaq, shkojnë dyqane 1000 lek, 1500 tomate, vjek duhet 700, tua buk i barë dhe i zi. Popull e Bukarak, tu doan gjithë, mban gjithë Tiranë. Janë pa punë, me asistencë, tuan. Kjo Tiranë mban. Edhe kjo bashkia, duke sikur ka humbje, po gjithë unaza, po iku këtë tregu unaza, do ngele të boshe. Ska qakullim. Kujto bashkia se fiton, për s'ka ato buzët. I kanë bosa të buzët. Ne duham të ngrijet një komision, të shikoj t'i kontrolojt gjitha tregjet, dhe të ndjerë konkluzioni, ku janë pasërtia mirë, këtu, apo në tregjet tjera. Policia u vendos në të dy anët e rrugës për të mos lejuar hapjen e dyqaneve dhe për shkallëzimin e protestës, dhe pas afro një ore, i ka shpërndar paqësisht tregtarët duke liruar qarkullimin e makinave.